Operatorët e krahasimeve do i keni kudo në programim dhe janë të njëjtat me ato që keni mësuar dhe në matematikë, vetëm se ndryshon pak sintaksa. Për të krahasuar dy vlera, nëse njëra është më e madhe se tjetra apo e anasjellta, përdorim shenjën më e madhe apo më e vogël, njësoj si në matematikë. Por nëse duam të shohim nëse njëri krah është më i madh apo i barabartë me krahun tjetër dhe anasjelltas, atëherë shenjave i shtojmë atë të barazimit nga pas. Përsa i përket barazis, mund të kontrolloni nëse dy vlera janë të barabarta me njëra tjetrën me dy shenja barazimi. Bëni kujdes këtu që mos vendosni vetëm një baraz, pasi, siç e kemi parë në videot e kaluara, barazimi është operator caktimi. Ndërsa për të parë nëse dy vlera nuk janë të barabarta mes tyre, atëherë kemi shenjën e pikë çuditës, ndjekur nga ajo e barazimit. Si operatorët e tjerë, dhe ato të krahasimit kthejnë një vlerë boolean. Pra, true nëse krahasimi është i vërtet dhe false nëse jo. Vlerën e krahasimit mund ta ruani direkt në një ndryshore. Për krahasimin e llojeve string përdoret tradhitja leksikografike. Po të kontrollojmë nëse shkronja A është më e madhe se shkronja B, JavaScript do na thotë që jo, pasi shkronja B vjen pas A-s. Nëse do kishim dy emra, atë shkronja do krahasoheshin njëra pas tjetrës. Rasti ynë ndalon që të shkronja e parë, pasi shkronja H vjen para shkronjës S. Dhe nëse do kishim dy strings me shkronja të njëjta deri diku dhe njëri më pas vazhdon, atëherë stringu më i madh është ai që ka më shumë karaktere. Keni parasysh që radhita leksikografike që përdor JavaScript nuk është ajo që hasemi në përfjalore, por është ajo e karaktereve Unicode. Për shembull, nëse do krahasonim shkronjën h të vogël me atë h të madhe, kjo e fundit është ajo me vlerën më të vogël, pasi ka një indeks më të vogël në radhitën e karaktereve Unicode. Kur krahasojmë dy vlera që nuk janë të njëjtit lloji, JavaScript i kthen një herë në numra dhe më pas na jep rezultatin. Po të krahasojmë nëse numri 5 si string është më i vogël se numri 6, në konsol do na printohet e vërtet, pasi 5-a është kthyer një herë në numër dhe më pas është krahasuar me 6-ën. Dhe, siç e dim, vlera boolean true kthehet në numrin 1, dhe ajo false në numrin 0. Dhe ai krahasimi nëse false është e barabartë me 0, do na dilte true. Por kjo gjë ndonjëherë mund të jetë problem. Në rastet kur doni të jeni shumë strikt me krahasimin, atëherë përdorni tre shenja barazimi. Ky lloj krahasimi kontrollon edhe llojin e të dhënave që janë vlerat. Ndaj vlera false nuk do dilte e barabartë me 0-n, pasi njëra është boolean dhe tjetra numër. Të vërteta dalin vetëm raset kur dhe vlerat dhe llojet e tyre janë të barabarta. Dhe sintaksa e mos barazimit strikt do ishte pikë çuditse, ndjekur nga dy shenja barazimi. Dëgjohemi të radhës.